Ka thonë Muhammed Alehi Selam, banë në dunja, rëna në dunja, jetë në dunja, si kur me kanë një i hui, ose një udhëdharë. Njërzit kur të komentojnë këta, komentojnë veç që të atë me mos me nga shumë mas pasunis. E vërtet, po nuk është veç kja, është edhe sjele si a jote, e ke po kur je i huj me një venë, e ke po kur dënë me vetë dikon, e ke po që banë fëtyrë në tane, pregaditësh i huj, nuk e nje udhën, e vetë pregaditësh me mirësi, Po dhe me të vetë dikush, me të vetë ai ty, se edhe ai huaj ja kthen me mirësi. Nuk jam ason në pikëtu, nuk di. Do an forma që sillesh me njerëzit është shumë e dashur. Forma se çysh i kshyr sanat është shumë e, e kajshme. Do të thon, nuk e kshyr gjithçka që ka shë me marr, jo jo. Ju çdo që duan gjithçysh i merr. Se din që i e udhtar, nuk mund shumë i marr kajt. Forma që i përshëndet njerëzit e veçantë. E kjo po Vesh për cilë e vetën, kur jemi në vend që nuk e një vend, nuk e një njerëzit, për cilë e vetën që farës e shkiqate, që ashtu banë gjithmonë. gjithë të vesh në katën tonën, e ki po shi e Kjo nuk është ma njerëzore. Edhe në katon katën tonën, që ashtu, në vend tonën. Ju po sot vin, ani na kanë ju në udhën i japin gaz ma tani. Edhe kur të mshël derën, në mshël derën, bam, as dryp, ai vet alo edhe kjo as ja kthen. Veç bima bëma në Red Bull, bëma në diçka dish, të ftoft tani paçi cigare që aty se me të më kem lodhën. Ju kanë larg. Atje u kanë këtë tjetër sjellje. Çato sjellje të atje. Çato për dalë edhe në katon tonë, në van tonë. Ku je? Çfarë sjellën me njerëz? Allahu azza jal na bof për aty në çësill me ndonjë sikur me kanë tuaj, domethan, që se kur kanë po edhe që jemi otar. Allah na bëj për muslimanët mirë.